Dikur disa dekada më parë, Evropa ishte në buzë të varrit, një kontinent i shkatëruar tërësisht nga lufta botërore. Por si u ringjallë ekonomia në këtë vend dhe si u rindërtua zonja e vjetër? Ka disa të dhëna interesante që ju ftoj t'i dëgjojmë së bashku. Plani Marshall ishte një program ekonomik për të mbështetur rimëkëmbjen e Evropës, më njëherë pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Plani parashikonte ndarjen e disa miliarda dollarëve për financimin e programeve, për ndërtimin dhe strukturimin e ekonomisë së kontinentit të vjetër, e cila kishte dalë shkatëruar nga konflikti. Plani mori emrin e George Marshall, ato të sekretarit amerikan të shtetit gjatë presidencës Truman, i cili ishte i pari që foli për nevojën e një plani të madh për ndërtimin e Evropës gjatë një fjalimi të mbajtur më 5 qershor 1947 në Universitetin e Harvardit. Në kontinentin e vjetër, lufta e dytë botërore përveç se vrau mbi 60 milion njerëz, la si trashëgimi vende dhe popullsi të rrënuara. Si vituesit, po ashtu edhe humbësit kishin humbur infrastrukturën, fabrika dhe industritë. Rindërtimi duke të ishte një punë gjatë në kohë dhe shumë komplekse. Kjo sepse në sfond kishte tensione të reja politike, të cilat potencialisht mund të ngadalsonin veprimet e qeverive apo të rrezikonin të nisnin lufta të reja. Ndërkohë Evropa vuante nga ndarje në dy bloqe, të cilat përputheshin me sferat përkatëse të ndikimit të dy superfuqive fituese, nga njëra anë Shtetet e Bashkuara dhe në anën tjetër Bashkimi Sovjetik. E para kishte në dorë Evropën perëndimore, e dyta Evropën lindore. Pra bota ishte në prag të nisjes së luftës së ftohtë. Si në Washington, po ashtu edhe në Moskë, ndjehej vlera politike e rindërtimit. Vendet evropiane kishin shumë nevojë për ndihmë dhe të vetme nuk kishin në gjendje të gjenin burimet e nevojshme për të rimbëkëmbur. Fillimi i luftës së ftohtë i përshpejtoi planet e shbas për një plan të madh rindërtimi, që do të ishte i aftë të sillte ringritjen e ekonomisë evropiane. Marshall u shpreh ndër të tjera në fjalimin e tij të famshëm se për SBA-n sakrifica e investimit të disa miliarda dollarëve kompensoi nga mundësia e shmangjes së rrëshqitjes së kontinentit evropian drejt kalbjes politike dhe sociale. Kjo e fundit jo vetëm që do ta privonte SBA-n nga pasja e lehtë të qëndrueshëm, por do t'u jepte përparësi partive komuniste në perëndim. Plani u hartua nga zyrtarë të Shtëpisë së Bardhë, thesarit dhe anëtarë të tjerë të administratës Truman. Pas fjalimit të qershorit 1947, u zbuluan detajet e para. Në veçantë u fol për një fond gjigant për kohën prej gati 14 miliard dollarësh, që do të investoheshin në 3-4 vite që do të pasonin dhe që do të ndaheshin bazuar në plane të afatgjata për rimëkëmbjen e ekonomisë evropiane. Debatet në Kongres ishin të forta dhe në fund, më 3 prill 1948, u miratua ligji për zbatimin e planit. Shumat e disbursuara nga Washingtoni u derdhën administratën e bashkëpunimit ekonomik, një organ i krijuar posaçërisht për ndarjen e ndihmës financiare. Një objekt madhor i planit Marshall kishte të bënte me rindërtimin e infrastrukturës së dëmtuar nga lufta.